Do të ndaleshi pak edhe tek Partia Demokratike dhe më pas dosha tek raporti mes majorancës dhe opozitës, Sali Berishës dhe Edi Ramës. Sepse ju thatë që mund të shndrohet në një fenomen, pra largimet do shndrohet në një fenomen, do të ketë, që do të thotë do të ketë largimet të tjera, do të pasohet nga të tjera largime, nga të tjera lënje mandatesh në Partinë Demokratike? Po, dëgjoj, ka një skenar të dukshëm, por që dhe vetë njerëzit do të largohet. Dëgjoj, është fati madh që kjo parti i ka zyrat afër Lanës, sepse po të kishte hapësirë detare, nuk do kishte gomonë dhe komardare që të ndalnin eksodin nga kjo parti. Pra do të ketë të tjera largime. Do të ketë të tjera largime nga Partia Demokratike. Dëgjoj, pa diskutim, sepse Partia Demokratike po shuan shpresën për ndryshim. Po shuan shpresën atyre njerëzve të varfër, atyre njerëzve të miruar, të njerëzve të papunë që kërkojnë rrëzimin e qeverisë dhe nuk shikojnë asnjë shpresë që ta rrëzojnë me njeriu i cili është kundër gjithë botës. Pra, që PD-ja të vinë pushtet, Berisha duhet të rrëzoj Biden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të rrëzoj qeverinë britanike, duhet të rrëzoj edhe Parlamentin Europian dhe pastaj të rrëzoj edhe Iran. Pra, barierat e Sali Berishës janë aq të mëdha për të ardhur në pushtet, sa çdo shpresë e një demokrati që ky njeri të vijë kryeministër është krejtësisht e pamundur. Prandaj eksodi do të jetë i jashtëzakonshëm. Dhe prandaj e them që eksodi nga PD-ja është më i madh se sa i emigracionit shqiptar dhe fatmirësisht që ata janë buzë Lanës.